Një atentat me eksploziv ka ndodhur këtë të shtunë afërsitë rreth rrotullimit të Tegut në Tiranë. Për pasoj ka humbur jetën drejtuesi i mjetit, i identifikuar si Aleksander Sadikaj. Viktima 27 vjeç ka marrë plagë të shumta në gjymtyrët e poshtme dhe për pasoj ka ndëruar jetë në spital. Shpërthimi ka qenë i fuqishëm duke shkaktuar edhe dëme materiale tek automjetet përreth. Në momentin kur ka ndodhur ngjarja, në këtë segment rrugor ka pasur qarkullim të dendur. Shpërthimi i cili dyshohet se ka qenë i telekomanduar, ka shkaktuar panik edhe tek qytetarët. Pas shuarjes së flakëve nga zjarfiksja, në vend ngjarje ka mbërritur ekspertiza për të mbledhur provat. Viktima Aleksander Sadikaj udhëtonte nga Tirana në drejtim të Elbasanit në momentin që është bërë atentati. Viktima rezulton i proceduar më parë për disa ngjarje kriminale. Si pas policisë, ai ishte person me precedent të theksuar kriminal në fushën e vjedhjes, krimeve kundër personit dhe narkotikve.